Përshëndetje, në videon e sotme do të zhvillojmë disa pyetje që ju mi keni bërë në Instagramin tim e Jona Vis Post Vlogs. Unë aty jam shumë aktive, kështu që si fillim ju ftoj të vini të më ndiqni në Instagram. Atëherë pa humbur kohën e donisim, janë shumë pyetje, unë nuk mund t'i përgjigjem të gjithave, por kam përgjedhur disa dhe pothuajse mbi 90% e pyetjeve ishin për emrin e bebit, kështu që kanë qenë shumë pyetje. Gjithsesi, ne do të shikojmë me radhë se cilat janë pyetjet. Kështu që fillojmë me pyetjen e parë. Sa muaj shtatzani je? Je shumë e mirë dhe shtatzani të mbar, të falenderoj e dashur. Atëherë unë nuk e kam cekur më parë, por unë e kam bajtur pak sekret se sa muaj është shtatzani isha, por sot do e ndaj sekretin tim me ju. Atëherë unë jam në muajin e 5 të shtatzanis, kam menduar që ta thoja tani dhe më parë thjesht u jepja lajmin e shtatzanis. Vazhdoj me një pyetje tjetër që nuk ka të bëjë me shtatzanin, edhe pse gjitha pyetjet janë për shtatzanin, por kjo është pak sa jashtë teme. E ke menduar ndonjëherë të futesh në Big Brother VIP? Je shumë e mirë dhe e bukur të dua. Faleminderit për të gjitha fjalët e mira që më keni shkruar. Atëherë, më përpara un kam aplikuar, po jo në Big Brother VIP, se nuk isha VIP, edhe akoma nuk jam një VIP, por kam aplikuar tek Big Brotherit që bëheshin atëherë, pra në atë kohë, dhe kam qenë në universitet. Jam pranuar për audicione dhe më pas nuk kam pranuar të shkoj sepse kisha provimet, kisha të sezonin e provimeve dhe thash shkolla është më e rëndësishme, po nëse nuk do isha në shkollë, me siguri do shkoja sepse jo. Kam aplikuar dhe kam menduar të futem dikur, edhe nuk shkova. Përshëndetje, Jona, je një vajzë shumë e dashur, ke menduar për emrin e çunit? A do të bësh ndonjë video me emra? Të dua shumë, Argita. Atëherë, kjo është pyetja që nuk kam mbetur njëri pa ma vërë. Domethënë për pjesën sa muaj është je dhe emri i çunit, është një nga pyetjet që është bërë çdo 2-3 pyetje. Kështu që po ja u them që unë emrin e kam menduar, e kemi biseduar dhe me Alfon, por është akoma herët, mbase mund të na ndryshoj mendja, nuk është që kemi një emër që ky do jetë edhe pik, kemi një emër që na pëlqen, por të shohim, në qoftë se do e vendosim, do e lëmë ashtu. Për momentin nuk po ja u them se asu nuk e din nëse do jetë emri ai. Kur ta vendosim, mbase në një video tjetër do t'ja u tregojmë. Dhe gjithashtu për pjesën ke menduar për të bërë video me emra bebesh, un kam 2 video në kanalin tim, mund të kontrolloni emra për fëmijë Jona Vlogs këtu në YouTube dhe do ju dalin 2 video, mund të merrni dhe ju ide për bebushat tuaja ju që jeni në pritje të ëmbël. Pyetja e radhës, cila është dëshira jote më e madhe? Je shumë e mirë dhe të ecë sa më mbash tani. Faleminderit. Atëherë dëshira ime më e madhe e para fare është që të jemi mirë të gjithë me shëndet, jemi rrun, bebi, familjarët, ju të jeni mirë, pra shëndeti mirë për të gjithë. Pastaj, dëshirë tjetër të madhe nuk kam, sepse pothuajse dëshirat që kam pasur, i kam realizuar. Një nga ato ka qenë që unë të jetoja këtu në Shqipëri, ishte gjëja më e mirë që unë të jetoja këtu, pra dëshira ime më e madhe ka qenë vetëm të jem në vendin tim, dhe faleminderit Zotit që kjo dëshira ime më e madhe është realizuar. Kështu që kjo ishte dëshira ime më e madhe dhe tani kam vetëm shëndetin të jemi mirë të gjithë. Sa fëmijë dëshironi të keni? Atëherë, si fillim, unë dua të them që nuk është që kam një ide në kokën time, dua 2, 3, 4, 5 fëmijë. Unë thjesht e marr jetën si vjen, fëmijët i kam shumë qejf, i adhuroj. Të jetë mirë në fillim fëmia i parë që po pres, edhe më pas mund të mendojmë edhe për 2 edhe për 3, nuk i diet, por më shumë se 3 nuk e kam menduar ndonjëherë. Deri në 3 edhe do kisha dëshirë. 1, 2 ose 3, sa të mjaft Zoti domethënë, po që fëmijët unë i kam shumë qejf. A jemi ne një mbështetje e madhe për ty? Sigurisht që ju jeni mbështetja ime më e madhe. Pse do thoni ju? Un kam mbështetje, njerëzit e mi të afërt, kam Alfon, kam motrën që del në video me mua, kam njerëzit e tjerë, por sinqerisht, të gjitha këto nuk do të kishin kuptim nëse nuk do ishit ju. Pra, ju jeni pika kryesore, pika mbështetëse më e madhe imja, sepse puna që bëj unë në YouTube apo në rrjetet sociale, në Instagram, varet pikërisht nga ju, se sa shikime marr nga ju, pra varet se sa ju më ndiqni, sa më komentoni, pra se sa pëlqejem unë nga ju. Në qoftë se unë pëlqejem nga ju, pastaj unë nga kjo fitoj bashkëpunime, fitoj të ardhura, pra nuk është që unë fitoj thjesht se ju më shikoni, fitoj sepse kompanitë që duan të bashkëpunojnë me mua e shikojnë që unë pëlqejem, shikojnë komentet, sepse like-et dhe views-at mund të blihen dhe
shumë biznese këtë gjë nuk e dalojnë mirë, por ata që e dalojnë shikojnë shumë mirë komentet. Komentet janë e vetmja gjë që nuk mund të blihet. Fjala e mirë që ju thoni është e vetmja gjë që nuk mund të blihet dhe jam kaq e lumtur që nuk kam një koment negativ. Ju falenderoj pafund për mbështetjen, për fjalët e bukura. Sinqerisht kur e kam hapur kanalin në YouTube, kam menduar që okay, do bëhem youtubere, do kem njerëz që më ndjekin, një që më pëlqejnë, por edhe që nuk më pëlqejnë, se të gjithë do na pëlqejnë. Por që të ishin të gjithë këta njerëz që më pëlqejnë, nuk e prisja kur. Domethënë prisja edhe komente negative. Por, fatmirësisht, nuk ka pasur kur. Mund të ketë patur një, dy, thjesht një koment për shembull je mendje madhe. Por unë këtë nuk e marr për ofendim, se këtë nuk mund të ma thotë dikush që nuk më njeh. Mendje madhe mund të jenë për njerëzit që nuk më njohin, që thjesht po më shikojnë në një video dhe mund t'i duke mendje madhe thjesht nga aparenca apo nga mënyra si flas, nuk e di nga çfarë. Unë nëse dua të flas për veten time, por një nga gjërat që un kam është që jam shumë e thjesht, bisedoj me njerëzit, jam shumë e dashur. Pra, mbase kjo së transmetohet shumë në video, për që kështu jam realisht. Pyetja e radhës, sa vjet që je dhe sa e gjatë, me siguri je re në kanalin tim, kështu që mirë se erdhe, dhe ju që jeni të rinj, mirë se keni ardhur dhe po shikoni këtë video, unë jam 33 vjeç dhe jam 1.77 gjatë, pra, jam shumë e gjatë, nuk e di sa e transmetohet në video, por jam shumë e gjatë. Çfarë ke dashur të ishte bebja e parë, shazanit të lehtë, zemër të dua shumë. Okej, okay, të falenderoj. Atëherë, bebja e parë, unë kam dashur thjesht të jetë një bebush, të jetë cun ose vajzë, nuk ka rëndësi, të jetë mirë, kaq. Pastaj, për preferenca ishin pak sa të ndarë në grupe, për shembull, unë doja shumë që të ishte djalë dhe Alfa donte shumë që të ishte vajzë. Ishim team boy, team girl, por unë e kisha me pa tjetër, doja shumë, nuk e di, e ndjeja që doja një djalë. Dhe Zoti ma ka realizuar këtë dëshirë sepse në fitëri i jam lutur që unë të kisha një bebush djalë, edhe faleminderit Zotit që bebushi është djalë. Gjithsesi, edhe po të ishte vajzë, unë vdes edhe për vajza, ju e shikoni nga mënyra si vishte me rozë, me pink. Mendoj që do isha shumë mirë dhe një mamë vajze. Shumë nga ju kur nuk ishte marrë vesh akoma gjinia, më keni shkruar që dukesh shumë mamë vajze, nuk ti matë gjinojmë tot një mamë cuni. Një përqindje shumë e vogël ishte që duam të të shohim mamë cunit. Gjithsesi, e rëndësishme është të jetë mirë me shëndet, se dhe vajzat dhe cunat janë shumë të mirë. A bën keq parfumi në shtazani? Unë do të këshilloja që nëse lyesh të paktën ta hedhësh tek rrobat, pra të mos ketë kontakt parfumi me lëkurën, tek qafa ose tek duart, sepse absorbohet dhe ka kimikate dhe mund të dëmtoj. Kështu që më mirë mundohu të hedhësh larg. Nëse do që të hedhësh pak parfum, i dhe larg edhe kështu në rroba të mos të preki pra lëkurën. Një pyetje shumë interesante, në një kohë kur të gjithë duan të ikin nga Shqipëria t'ju ktheve, pse ky vendim të lesh një vend si Zvicra? Pyetja më e shpeshtë që më është bërë, që kur kam ardhur nga Zvicra në Shqipëri, pra që në nëntor deri tani, nuk ka ditë që nuk marr mbi 20 mesazhe, mund të na hapësh një mendim se e le Zvicrën. Atëherë do ta them shumë shkurt. Çdo njeri në jetë ka zgjedhjet e tij, ka dëshirat e tij dhe ka punët e tij. Ne kemi pasur punët e tilla që na bëhej më mirë që të ishim në Shqipëri. Njeriu shkon, mendoj unë, atje ku ka punën. Në qoftë se puna ime do ishte në Zvicër, pa tjetër që do rria në Zvicër. Por, punët e mija s'kishin lidhje fare me Zvicër, unë thjesht aty jetoja, por që puna që kam unë mund të jetë kudo, edhe e Alfos gjithashtu, ne të dy punojmë online, kështu që të dy ne mund të shkojmë dhe në fund të botës, të marrim një kompjuter, telefonat, mjafton të kemi internet dhe ne mund të punojmë në çdo cep të botës. Dhe duke qenë që shpenzimet në Shqipëri janë më të pakta se në Zvicër, atëherë ne na bëjmë më mirë në Shqipëri. Unë gjithmonë kam qenë dhe jam e shprehjen çdo njeri të bëj atë që i bëhet më mirë dhe ne na bëjmë më mirë që të ishim në Shqipëri. Nuk gjykohet askush që le vendin dhe ikën, se dhe ai ka arsyet e vet. Por nuk gjykohet dhe ai që kthehet në Shqipëri, sepse çdo njeri i di vetë gjërat e tij. Dhe ne jemi mutuar që të jemi sa më mirë ne, dhe jo të mendojmë se çfarë do thot bota pse e lam Zvicrën, apo të mendojmë pse ne nuk jemi në Zvicër, jemi në Shqipëri dhe jemi më ulët se ata që janë në Zvicër. Kjo s'ka të bëj fare, mund të jesh dhe në Zvicër dhe në Shqipëri, nuk ka lidhje as krahasimi, as kush është më mirë, as kush është më keq, secili është mirë aty ku ai do të jetë. Kështu që kjo ishte përgjigja dhe shpresoj që ta keni marrë përgjigje njëre mirë. A ke ndjerë në të një këmë të baby duke lëvizur? Atër duat ju them që unë lëvizjet e babyt shumë pak, por i kam ndjerë që para një muaj e gjys, besoj kam qënë 3 muaj e gjys, dhe ka qënë gjoja më e bukur, ka qënë ajo ndjesia që ti ke atë gjën e bukur dhe parë ku atë kryesën e bukur, edhe
Cudit, e shasë unë po disi t'ja u shpjego ju, e flasë me shumë emocion se është diçka që e bukur dhe ja uroj çdo nëne që ta ndjek të ndjesi, sepse që nga ndjesia më e bukur në bot, jam duke përjetuar emocione shumë të bukura, falenderoj Zotin dhe gjithmonë uroj dhe i lu Zotit që çdo gjë të shkojë mirë deri në fund. Vazhdojmë, cila është një horoskopi tje, je shumë e mirë, faleminderit, jam Luani, kam lindur në kusht, dhe vazhdojmë, a do të bësh vlog, lindje je më e mira. Unë kam menduar që diçka ta filmoj, sepse dua që ta kem kujtim unë si e jona. Pastaj se çfarë do filmoj, se çfarë nuk do filmoj, unë nuk e kam iden fare. Mbase do bëj një video me eksperiencën time të lindjes duke treguar, ose duke dhënë disa pamje, por pjesën që ta bëj lindje, do më thënë, me video e ta tregoj në YouTube, nuk e mendoj, ju e dini që unë këtu në YouTube jam shumë private, nuk është gabim, shumë mirë vajzat dhe youtuberet që e bëjnë, unë thjesht kam atë dëshirën time që të mos i ndaj shumë gjëra private këtu, por si që thash se cili ka dëshirën e ti, nuk jemi këtu për të gjykuar asnjë, nuk mund të gjykoj mu pse unë nuk do bëj një vlog lindjeje, dhe nuk mund të gjykoj dikush që ka bërë një vlog lindjeje, kështu që t'jemi sa më pozitiv. Vazhdoj me një pyetje tjetër, pse asnjë nuk bën video me burrin tën në YouTube, je shumë e mirë, të dua shumë, të falenderoj. Atëherë, këtë pyetje ma keni bërë aq shumë në Instagram, këtu në YouTube, e kam thënë, do e stërthem, që burri im nuk ka qejf të dalë në video, nuk ka ndonjë arsye bombë, ndonjë arsye wow, thjesht në këtë jetë disa njerëz bëhen youtuber, disa të tjerë kanë diçka tjetër. Pra, unë jam youtuber dhe motra ime për shembull ka qejf që të marr pjesë në YouTube, sepse ka dhe tipin dhe i pëlqen të bëj video, por burri im nuk i pëlqen të bëj video, kështu që nuk mund të bëhet youtuber kushdo. Këtë duhet ta mbani mend të mirë. Nuk do të thotë që ne marrim tani e nxjerrim X person familjar në video dhe ai person është youtuber, do hapi kanalin e tij. Unë personalisht e mendoj që jo të gjithë mund të bëhen youtuber. Pra, është e jona youtuber, mund të bëhet burri, motra. Unë personalisht kështu e mendoj. Qofsha unë gabim, por që youtuber nuk mund të bëhemi të gjithë. Për të marr pjesë në video duhet të kesh gjën e parë dëshirën për të marr pjesë në video. Unë për shembull edhe burrin e kam që s'ka dëshirë të marr pjesë në video, shoqet po ashtu. Kështu që mund të kem ndonjë shoqe tek tu që mund të ketë dëshirë të marr në video, por në përgjithësi nuk kanë qejf. Kështu që njerëzit që kanë pasur dëshirë të dalin në videot e mia, ju i keni parë në video, ka qenë motra, vjera, kështu që kush ka dëshirë të dalë në videot e mia ka dalë. Kush nuk ka nuk del dhe nuk ka asnjë arsye tjetër. Sa të ka zbukuruar Angeli i vogël, sa muaj është shkove do lindë Shqipëri apo Zvicër, të falenderoj. Atëherë për pjesën e parë të pyetjes, se sa muajshe jam e thash në fillim të videos, 5 muajshe dhe do lindë Shqipëri apo Zvicër, normalisht që jam në Shqipëri dhe do lind në Shqipëri. Sa kile ke shtuar deri tani? Un jam 6 muajshe dhe kam marr 6 kile deri tani total me beben. Atëherë, si fillim dua të uroj shtazanit të bardhë dhe dua të them që të mos përqendrohesh shumë tek kilet. Ti thjesht ha shëndetshëm, kujdesu mirë për veten, që t'jetë mirë dhe bebi dhe kaq. Pastaj sa kile shtojmë apo sa kile bijem, kjo nuk është fare në dorën tonë. Në dorën tonë është që ne të bëjmë jetë të shëndetshme, duke ushqyer mirë, duke bërë pak ecje. Pra periudha e shtazanisë nuk duhet të merret si diçka me obobo, pse kaq, pse kështu, pse ashtu, por duhet të merret si një periudhë shumë e bukur, merreni me pozitivitet, shijojeni, sepse sido që të jetë shtazania e vështirë ose e lehtë, ju keni një qenie shumë të bukur që duhet të kujdeseni për të dhe të jeni vetëm pozitive, sepse gjithçka që përjetojmë ne pastaj e përjeton dhe bebi. Por që si po them që unë kam shtuar 4 kile, pra jam në muajin e 5, kam shtuar 4 kile, mund të shtoj edhe 10 edhe 20, nuk e di. Di që dua të jemi rrun dhe bebi kaq. Pyetja e radhës është shumë e bukur, atë do doje të ishim binjak. Patjetër që do të doja. Unë e kam pasur dëshirë, gjithmonë e kam shprehur që do dëshiroja gjithmonë që të kisha dy binjak, qofshin vajza çun ose vajzë dhe çun. Më duket një gjë shumë unike, shumë e bukur. Dhe pse jo, do doja. Çfarë mendimi ke për solarin? A e sugjeron? Nuk kam ndonjë mendim pozitiv, thjesht kush dëshiron e bën. Unë si e jona kam mendimin që nuk do ta bëj kurrë. Dhe mendoj që të dëmton shumë, pra është thjesht mendimi im, nuk është që unë jam ndonjë shkencëtare dhe po e provoj me shkencë këtu, por unë nuk e sugjeroj, kush të doj, kush ka dëshirë mund të bëj. A ke menduar se ku do të shkosh për pushim me këtë ver, love you?
E jo në anë që të lutem më përshëndet. Ok, i përshëndes jo vetëm ty, po të gjithë ndjekësit këtu në YouTube. Shpesh më shkruani për përshëndetje, por nuk mund t'ju përshëndes me emra një nga një, sepse pastaj i bie të bëhet si YouTube përshëndetjesh, por ju e dini që unë ju dua shumë dhe ju lexoj të gjithëve, ju kthej komente, mesazhe në Instagram. Kështu që unë të përshëndes ty që ke bërë këtë pyetje. Për pushime këtë verë, unë nuk e di se ku do shkoj, mendoj që në Shqipëri, nuk mendoj të dalë jashtë Shqipërisë, pushime në det, po se ku, nuk është që e kam një mendim fiks, dhe për pjesën Love You e Jona Anxhi, të falenderojmë dhe ne ju duam shumë të gjithve ju që gjithmonë më shkruani për mua, për motrën që na doni shumë. Kur do bësh home tour e shtëpisë në Shqipëri, je shumë e mirë. Nuk mendoj se do bëj home tour, të pak në tani për tani këtë mendoj, mbase më vonë, nuk e di, por nuk e kam menduar që të bëj një home tour. Varëse që shete faqja jote nuk nxjerr, më trego të vërtetën, dua të bëj dhurat, faleminderit. Atëherë, për pjesën e varseve, dua t'ja u cilësoj dhe t'ja u theksoj mirë që janë 100% argjend. Dhe kjo varse që kam unë këtu, që lexon e Jona, është një nga modelet e varseve që shes unë me personalizim, janë të gjitha argjend të lara në flori, pra janë një cilësi edhe më e mirë se argjendi, mund t'i mbani në det, në dush, gjithkohës, dhe nuk nxjerrin, kështu që për të nxjerrë mos keni merak se nuk nxjerrin. Nëse doni të bëni porosi, ju e dini, mund të vini te Instagrami im të më pyesni dhe pastaj unë do t'ju shpjegoj se si funksionon. Me këtë rast më lejoni të falenderoj të gjitha vajzat, gratë, të gjithë personat që kanë bler tek faqja ime dhe më kanë shkruar gjithmonë që kanë mbetur të kënaqura, i kanë bler këto varse për dhurata, për nënat e tyre, për motrat, për kushërirat. Dhe ka marrë komente shumë pozitive. Kur ishe e vogël, që ndërroj të bëshë, je shumë e mirë të shkon shumë të jesh youtubere. Gjithmonë, kur kam qenë e vogël, më ka pëlqyer të mere me aktivitete. Pra, kam qenë një nxënës edhe që mësoja shumë në shkollë, por gjithmonë dëshiroja që kur të rritesha, të bëhesha diçka që kishte lidhje me televizionin, për shembull aktore, doja të merresha shumë me show që bëheshin në shkollë. Kështu që kam dashur që të bëjmë diçka që sot nuk e dija që do ishte që të isha youtubere. Kështu që kur rrita pak më shumë në adoleshencë, në gjimnaz, në universitet, nisa të kisha shumë qef fotot, nisa të kisha shumë qef videot, shikoja programe editimi, mësova Photoshopin. Më pëlqenin shumë këto gjëra pavarësisht se nuk e dija se do bëhesha youtubere. Gjithmonë mësoja gjëra të reja dhe ja ku jemi sot. Kam faqen time në Instagram, jam këtu në YouTube dhe jam shumë e lumtur që puna ime që e quaj me plot gojën, puna ime sepse është punë që më sjell të ardhurat, më sjell kënaqësi që ju më shkruani, që më jepni dashuri. Për mua kjo deri tani është puna perfekte. Se di më vonë se çfarë pune do bëj, por deri tani un jam shumë e kënaqur dhe mendoj që do vazhdojmë edhe më tej bashkë. Çfarë ushqimi ke të preferuar tani në Shqipëri? Jo vetëm tani, por gjithmonë, mua më kanë pëlqyer shumë domatet. Pra, unë i haja domatet sikur të ishte një moll, thjesht e marr e laj, madje as me krip nuk e bëj, e ha siç është, më pëlqen shumë domatja. Dhe tani në Shqipëri po ashtu më pëlqen domatja, por gjithashtu frutat perime në përgjithësi. Nuk më pëlqen fare mishrat, por i ha vetëm se duhet t'i ha për pjesën e vlerave që kanë, për proteinat, por nuk është që i kam qef. Pra ti ishte për mua doja gjithkohës vetëm fruta perime. Mund të na thuash se si e ke kaluar ti periudhën në gjimnaz dhe jam duke buzësh ndërkohë që e lexoj sepse kam kujtimet më të bukura në gjimnaz, kam periudhën më të bukur, pra periudhën e gjimnazit. Ka qenë një periudhë që nuk përsëritet më kurrë, kështu që dhe ju që jeni në gjimnaz, mundohuni ta shijoni pa menduar shumë për notat. Ju mësoni që të jeni në rregull me veten, shikojeni si diçka të bukur që ju kur t'i riktheni pas ta kujtoni me nostalgji me madh dhe jo ta kujtoni me atë inatin që sa periudhë keqe e gjimnazi. Gjithsesi, secili ka eksperiencën e vet, eksperienca ime ka qenë, nuk e di, eksperienca më e bukur e jetës gjimnazi. Pse e ka që bukur shpirt, më trego sekretin. Greta, të falenderoj shumë për këtë kompliment, për këto fjalë të mira. Atëherë, dua të them diçka. Unë mendoj që bukuria është relative. Pra, dikujt mund t'i dukemi të bukur, dikujt mund t'i dukemi jo të bukur, se nuk më pëlqen të përdor fjalë shëmtuar. Nuk mendoj se ka njerëz të shëmtuar. Unë mendoj që sekreti është një sjellje e mirë, sekreti është një zemër e bukur, një shpirt i bukur. Ne duke u sjellë mirë dhe duke patur një shpirt të bukur, e transmetojmë këtë, mendoj, në sy tona, e transmetojmë në fytyrën tonë dhe ju dukemi njerëzve të bukur nga sjellja. Unë si e Jona, e dua shumë veten time, nuk ka të bëjë se më duket vetja e bukur, unë burrem se ja kush jam unë,
Por e dua kështu si që jam, më pëlqen kështu si që jam, nuk mendoj të bëj buzët, nuk mendoj të bëj vetula, ose edhe ato që i bëjnë shumë, i bëjnë se përmirsohen, po të kisha diçka që do doja të përmirsohesha dhe e kam shumë problem, do ta bëja, sincerisht do ta bëja, që unë të ndjesha mirë me veten, duke e ditur që e dua shumë veten, do bëja gjithçka që të ndjesha mirë. Por unë për momentin e dua veten kështu si që jam, dhe faleminderit Zotit që më ka dhënë këtë mirësi dhe këtë shpirt. Pastaj për pjesën e bukurisë, prapë është sekreti tek Zoti. Zoti na bën të gjithëve njerëz të bukur, por në forma të ndryshme. Pra nuk jemi të gjithë njësoj, secili ka bukurinë e vet. A mund të ktheheni prapë në Zvicër nëse do donit? Atëherë ideja a mund të kthehemi për pjesë dokumentash? Ne mund të kthehemi që sot, që nesër, sepse me dokumentat jemi shumë okay, mund të shkojmë kur të duam. Por për pjesën a do donim, ne tani sa po jemi kthyer në Shqipëri, nuk është puna se do donim apo do donim, jemi duke e provuar jetën këtu, po na pëlqen, jemi shumë mirë, por nëse do donim normalisht mund të iknim që nesër prapë. Për momentin jo, nuk do donim, jetës nuk i diet kur, unë gjithmonë kam që me këtë shprehje që jetës nuk i diet kur, në të ardhmen mbase, pse jo, por tani për tani jemi shumë okay. Këto ishin të gjitha pyetjet tuaja, ju falenderoj pa fund për çdo koment, për çdo mesazh të bukur, e keni bërë periudhën e shtatzanisime edhe më të bukur me këto komentet, me këto mesazhet pozitive, sepse me të vërtetë që unë po e përjetoj këtë periudhë si diçka të bukur, nuk dua ta marr me stres. Kështu që do ju këshilloja dhe ju që jeni shtatzane, ta projetoni si diçka të bukur dhe të mos e bëni kokën tuaj lëmsh me ato pyetjet pse kështu, pse shtovakile, pse jam kështu. Çdo shtatzani është ndryshe, mos mendoni se dikush që nuk ka të përzierja është më mirë apo më keq se ju, secila ka eksperiencën e saj, kështu që ju lutem mos u krahasoni, mos i vini rëndësi këtyre gjërave, shijojeni atë pjesën që ju keni një bebush të bukur brenda jush. Dhe me ziprisni ta mbani në krah ashtu si dhe unë. Bashkë do të shihemi në video të radhës, ju dua shumë të gjithëve, paqim!